Këto janë pamjet e shpërthimit të Tritolit mëngjesin e 3 prillit në mobilerinë e Artanalës në zonën e Rashbullit në Durrës. Kjo ngjarje është tashmë zbardhur nga policia e cila në pranga ka vënë 33 vjeçarin Alban Qira. Ky fundi sipas hetuesve është pikërisht personi maskuar që shfaqet në kamerat e sigurisë teksa vendos lëndën plasëse. Siç mund ta shihni, ai vjen në këmbë në vendin ku ndodhet mobileria dhe në duar ban eksplozivin. Pasi qëndron për pak sekonda ndez lëndën dhe pasi e hedh atë në ambientet e jashtme të mobilerisë, largohet sërish në këmbë. Për identifikimin e 33 vjeçarit, policia ka ndjekur lëvizjen e tij para dhe pas shpërthimit. Nga analizimi kamerave të sigurisë, autori ka lëvizur në këmbë rreth 2 km nga vendi ku kishte parkuar makinën e deri tek mobileria. Pikërisht automjeti i tij ka ndihmuar hetuesin në identifikimin e autorit, të cilit pas arrestimit ju gjetën edhe rrobat e përdorura në ngjarje. Gjithashtu nga verifikimet ai dyshohet të jetë autori jo vetëm i shpërthimit me eksploziv 4 ditë më parë, por edhe i dy sulmeve të tjera, po në këtë mobileri më 7 mars së këtij viti dhe 18 nëntor të vitit 2023. Lidhur me shkaqjet e sulmeve me tritol nga 33 vjeçari, policia vjon hetimet pasi vetë autori nuk ka pranuar të flasë.